Nërse epitet i klubit më të sukses shumë për vitin që e lëmë pas, i ka takuar klubit të karates Fati nga Gostibari, më të mirët e vitit të shkuar Jakupi dhe Matrakovska, për të lajmëruar se si vjet do të urvatin të fitojnë medalje të arta në një nga garat e mëdha. Ndryshe për herë të parë gjatë shpalljes së më të mirëve, program zyrtar i një federate ka nisur në gjuhën shqipe. Federata e Karates së Maqedonisë ka zgjedhur më të mirët e vitit 2013. Dy epitetet e më të mirëve kanë udhëtuar për në qytetin e Gostivarit, pasi në dy konkurrence individuale, Gjerat Jakupi u shpall më mirë, edhe atë për junior më të vjetër dhe për senior, ndërsa klubi i Fati u shpall klubi më i suksesshëm për vitin që e lëm pas. Për fat të mirë, unë kam bërë një rezultat të shumë të mëdha këtë vit, dhe kështu që u rendita i pari në ranglistën botërore dhe normal që kjo është motivi plus që unë vitin 2014 të filloj mbarë. I gritë është viti sukseseve të mëdhaja të klubit të mija dhe të Beratit, për shkak se titujt dhe pu